ishte Haxhi Leshi? Edhe si mundi të ngjitej nivelet më të larta të shtetit komunist, cilat ishin marrëdhëniet e tij me Enver Hoxhën? A janë paguar nga Jugoslavët, Haxhi Leshi dhe Myslim Peza, si agjentë të tyre? Jeta e Haxhiut është vërtet interesante. Do ju rrëfej se çfarë shkruan Enver Hoxha në ditarin e tij. Fillimisht tu referohemi të dhënave biografike në mënyrë të shkurtër. Haxhi Leshi lindi në vitin 1913 dhe vdiq në moshën 85 vjeçare. Në vitet 1920-26 punoi si çoban në vendlindje. Nga vitin 26 deri në 31 ndoqi shkollën fillore, më pas ndoqi një klasë gjimnaz në gjuhën shqipe dhe dytë në tretën në gjuhën serbo-kroate. Në sheher të Dibërës. Në vitet 20-21 i internohet nga Jugoslavët në Vranjë dhe Shkup. Në qershor 22 ish komandant i një qytet në Peshkopi. Më 1923 bëhet antar i Partisë Komuniste të Shqipërisë. Në vitet 43-44 është antar i Shtabit Përgjithshëm. Në 44-ën deri në 46-ën ministri i punëve të brendshme, i cili nënshkroi ndërkohë autorizimin për dërgimin e mira kosovarëve të Shqipërisë së Mesme, nga Tirana, Durrësi, Lushnja e Kavaja, për t'ia dorëzuar organeve të UDB-s në Tiranë, kreu disa detyra të rëndësishme shtetërore, ndërsa nga viti 53 deri në 82 ishte president i presidiumit në Kuvendin Popullor. Forumi Shqiptari referohet gazetës Panorama, e cila ka publikuar pjesë nga ditari i panjohur Enver Hoxhës, po sjell disa rreshta për kënaqësin tuaj. Bojoni kurrështar dhe dëgjojini fjalët e Enverit. 21 qershor 1982, me shokët Ramiz Alia, Simon Stefani dhe Kadri Azbiu, bisedova për çështjen e shokut Haxhi Leshit, i cili nuk është korrekt nga ana morale, gjë që ka shtyrë në një rrugë të kundërt me shokët që punojnë në aparatin e Kuvendit Popullor. Ta të fundit i kanë vënë dukje qëndrimet armiqësore të një farë dësoje që punon atje, edhe që duke mbajtur Haxhi Leshi qëndrime jo normale me të, kjo grua po vepron aparatin e presidiumit si një provokatore vërtet, si një intrigante e përsosu. Po na lind një shqetësimiri i rrezikshëm. Kush e shkakton? Ku zhburimi? Në kohën kur zbuluan puçin e Bekir Ballukut e kompani, Haxhi Leshi u fut në konflikt me gruan e tij, edhe me të gjithë fëmijët, dje me vajza. Gruaja e Haxhiut, me preardhje bajraktarësh, filloi të flasë hapur me këdo, kundër Haxhiut. Ajo po bën këtë veprim skandalos kundër presidentit të Kuvendit Popullor. Me hyshni kapon e thirrëm një dy herë Haxhin dhe ja kemi vënë dukje këto që po ndodhi. I tham të merr të masa, ose të ndalon të që gruja e tij të izolohej në ndonjë fshat. Përgjigje Haxhiut ishte, ku të thot partia, po në këtë kohë filloi edhe lufta e fëmijëve kundër Haxhiut. Djali i tij që punonte në aparat në Komitet Qendror e akuzoi babain e vet si tradhtar. U thirr të shpjegohej, ai nguli këmbë në tir. Haxhi Leshi u thirr nga hyshniu. Ky i tha se nuk ka çfarë t'i bëj djali. Hyshniu atëherë i shprehu mendimin. Nuk e dërgojmë edhe këtë në fshat të punoj tokë me nënën e vet? Ky si zakonisht ishte dakord duke thënë, si të thot partia. Kështu u mbyll kjo çështje. Megjithatë mbeti dyshim për ne, ku ishin shkaqet. Kaluan vitra. Marrëdhëniet e Myslim Pezë me Haxhi Leshin sikur doherë ishin shkëlqyera. Pa asnjëre, por gjatë vitit fundit papritur e pakujtuar, filloi të vërhej qielli kësaj miqësie. Myslim Peza që partia dhe unë ja kemi vënë shumë mirë ndukje rolin që ka lozhur në luftën antifashiste, i hipi në kohë që në moshën 80 vjeçare dhe i verbër nga sytë të shkruaj kujtime në tribëllime. Ai u muar vesh me Haxhi Leshin, i cili i rekomandoi që të vinte t'ia regjistronte në shtëpi sekretaria e tij. Edhe kështu bë, filloi regjistrimi, por Myslimi nuk ishte durim. Ky donte t'ja shtypte këto sa më shpejt. Pse? Nuk dihet. Myslimi u zëmrua dhe u shpreh se kjo grua nuk është e mirë. Regjistrimet e kujtimeve të mia ajo po i mban sirtar. Pse kërkon t'i përdore edhe Haxhi Leshi për veten e tij? Në fakt, edhe Haxhi Leshi kishte filluar regjistrimin e kujtimeve të veta. Të dy po vepronin paralelisht dhe dyja palve po regjistronte këto kujtime e njëjta grua, DS-ja. Myslimi kërkoi me zemrim t'i dorëzoheshin regjistrimet e tij. Pse mendonte që Haxhiu po i hante bukën? Ju morën regjistrimet kësaj gruaje, e cila nguli këmbë mos jepte. Pastaj urdhrua me protesta në Komitetin Qendror. Myslimi t'ju dha një person tjetër nga partia për të vazhduar regjistrimin. Dhe ky ja regjistroi, ja zbardhi. Ju dha një kopje aparatit Komitet Qendror partisë dhe një kopje ju dha vetë Myslimit. Këto kujtime po studioheshin në këtë kohë nga aparati Komitetit Qendror, që kishte ardhur në konkluzionin se nuk mund shtypeshin, pse kishin të bënin me një histori plot aventurat Myslimit, që ai konsideronte si akt e heroizmi e patriotizmi.
As ngjarjet historike të Pezës, që janë vepre partisë, as lufta e Pesakme nuk përmendeshin në këto regjistrime. Bile vetë lufta e Myslymit e rrësohej aty me gojën e tij, jo vetëm me mendimet çoroditëro individuale, por çka është më e rëndësishmja, në këto materiale janë regjistruar pjesë që kanë të bëjnë me plot aventurat e Myslymit në emigracion. Në Jugoslavinë e kralëve të Serbisë, në këtë pjesë të jetës tij, Myslymi tregon se merrte para nga jugoslavët, se këta i kishin propozuar ta bënin agent, pa ai nuk pranoi. Megjithatë, jugoslavët, tregon aty Myslymi, vazhdonin të jepnin rrogë. Kur Myslymi ishte akoma në Shqipëri, në kohën e Zogut, legata jugoslave i dha 500 napoleona, por Myslymi nuk i mori ato në dorë, por Hallaxhia, edhe Myslymi vazhdon të tregojë kështu mbi propozimet për të bashkëpunuar kundër Zogut me Gani Kurjeziun, familjen e Haxhileshit apo me Irfan Ohrin. Mendim në serbëve, Myslymi zgjodhi kështu familjen e Leshajve, familje me shumë autoritet në Jugoslavi dhe në Beograd. Atja ju njo me Haxhileshin dhe vazhdojnë të tregohen aventurat e dyve i ka regjistruar me gojnë e ti. 22 qirëshor 1982. Me këtë qështjet Myslim Pezës plekset një kosisht edhe qështje e Haxhileshit. Nga gjumirën ku kishron pas vetë vrasjes armikut me Metshehu, u zgju edhe Haxhileshi. Guruaja dësë me biografi të mirë, në punë se në presidiumin e kuvendit poplor, na është bërë sekretare e Haxhiut, por ky e ka tepruar me të. Ajo po ngatron gjithë aparatin, duke bërë atje ligjin në emër të presidentit. Është e qartë se këto veprime të rrezikshme janë muhabetet që ja bën asaj Haxhileshi, të cilit e pakta që mund t'i themi është se Haxhi Plakut i ka hipur në kokë marrëzia, edhe çika barku i anxhier bardhaku. Siç duket, Haxhileshi ia futi edhe Myslymit këtë grua, që t'i regjistronte kujtimet, për të parë çfarë pohon ky për periudhën kur ishte internuar në Jugosllavi, ç'flet për Haxhin, për baban dhe xhaxhallarët e tij me aq i fleshin. Haxhi u pase në këto kujtime ai dhe familje e tij, po kompromentohej me jugoslavët nga ne Myslymit, prandaj nuk ja kthente këto shkrime. Në aparatin e kuvendit popullor punon edhe mbesa e Myslim Pezës. Kjo me siguri duhet i ketë treguar Myslymit për marrëdhëniet e Haxhiut me DS-n. Haxhileshi për para shokve të komitetit qendror që punoi në presidium ngre çështjen, të përjashtohet nga aparati një punonjësi presidiumit dhe mbesa e Myslim Pezës, pse kanë marrëdhënie seksuale me njëri tjetrin. Me sa duket, Myslim Peza dhe Haxhileshi nuk janë ata që na ka propagonduar regjimi. Faleminderit.